Fania, tak se përgjëtë në shëmim. A të modi ma të i dhe lidhë që i bëjë prizë dhe lajtë, a që të bëjë këzotimim. A të leva të qëtë off-store, a qëtë të spendim. O mi i thmoth, konkretlim, parbaj ma e pikqer. A që to me bjo obje bandi, a që të të shi panë. I pipo me të panë, me të fajur vaj me të panë. Panë, o një dhe që të këve që kimer, i dhe a unë i këve kimer me të panë. Kësë më rëmë biri me që të lorë të tokë, panjatë. Po të këtë tokë, o një rajtë, i me të të vaj. E më në të këmbajtë këse përti s'pa do t'i matë me një panda, për më jitë le të bjo kemerë, të me t'i forjarë, pyrdej me të panda, shatat ma e lukë, shatat ma e rrecë me të panda, parbajtë të kemë rrecë o fletë me të panda, rami orë në panda, o ka pjodër parbajtë të mi të slime, të kësi në panda, edhe kësi me të panda, o li ma slim me të panda, o li ma slim, slime, ma s'ma slim me të panda, parbajtë me o li ma e lukë me të panda, o të mërleka, mund ka plejt me të panda, të feminisim, blet të organizeshës, të roadmajt me të panda,